prašom deti të dashu for me. Ja ku jemi sërish së bashku. Sot do të njihemi me shkronjën Z të alfabetit të gjuhës Shqipe. Z e madhe e shtypit dhe Z e vogël e shtypit. Shkronja Z është bashtingëllore. Le të shohim së bashku me mësuesen grafikun e shkronjës Z. Kujdes, nga grafiku mund të kujtoj dhe ndonjë shkronjë tjetër në gjuhën e vendit ku jetoni, por aty mund të jetë një shkronjë tjetër ose dhe ndryshon dhe nga shqiptimi. Le të shohim së bashku me mësuesen grafikun dhe një fjalë që fillon me shkronjën Z. Z e madhe e shtypit, pra kujdes shqiptimin, dhe shkronja Z e vogël e shtypit, të shohim dhe grafikun e shkronjës së dorës, pra Z e madhe e dorës, Z e vogël e dorës. Të shohim dhe një fjalë që fillon me shkronjën Z. Nga vizatimi, fjala, xixë, ullonjë. Shumë bukur. Le të mendojmë të gjejmë edhe një fjalë që fillojnë ose në trup kanë shkronjën Z. Xixë, xixëllonjë, pra që pam fjalën, lexoj, nxitoj, e fjalë të tjera që mund të mendojmë dhe të gjejmë, pra që fillojnë ose që kanë në trupin e tyre, shkronjën Z. Le të dëgjojmë së bashku me mësuesen fjalit që kemi dhe këtu tek teksti. Ua, shikoni, një yll që lëviz, thot Guximi. Nuk është yll, është xixë, thot Luli. Nuk është xixë, është xixëllonjë, qeshana. Natën xixëllonjat xixëllojnë shumë. Sa bukur! Le t'i përsërisim së bashku me mësuesen dhe fjalit që dëgjuam. Ua, shikoni, një yll që lëviz, thot Guximi. Nuk është yll, është xixë, thot Luli. Nuk është xixë, është xixëllonjë, qesh Ana. Natën xixëllonjat xixëllojnë shumë. Sa bukur! Pra, ja, po shohim dhe tek figura, pra xixëllonjat që xixëllojnë natën. Le të gjejmë fjalë që kanë Z, shkronjën Z. Xixë, përsëri, xixëllonjë, xixëllonja, xixëllojnë. Tek ushtrimi 1, mësuesja po i lexon fjalët, ju do të gjeni dhe do të numëroni sa shkronja Z, ka Z e madhe e shtypit dhe Z e vogël e shtypit. Do t'i rrethoni tek fjalët që mësuesja do t'i lexojë dhe më pas do t'i numëroni. Kemi fjalën xixë, ka dy shkronja Z. Fillon ka dhe në trup pra shkronjën Z. Nz. Nxitoj. E kështu me radhë, ju do të vazhdoni të rrethoni shkronjën Z. Xixëllonjë, nxënës, bërxollë, xixëllim, nxënëse, nxeh, xixëllon, lexoj, i e nxehtë, xixëllues, xani, i e nxirë. Vëmë re, që këtu kemi fjallën xani, është emër njeriu, shkruar me shkronjën Z të madhe të shtypit, pra e dim pra që emrat e njerëzve shkruar me shkronjë të madhe. Të rrethojmë shkronjën Z të fjallët poshtë figurave. Fjallën nxënësja, pra rrethojmë shkronjën Z. Të fjalla nxënësi, për sëri, lexojmë dhe rrethojmë shkronjën Z. Shohim nga figura, po nxiton, pra kemi fjalën nxiton. Si është qielli? Qielli është i nxirë. Pra kemi fjalën nxirë që ka shkronjën Z. Dhe në fund nga figura çfarë shohim? Një xixëllonjë, xixëllonja. Sa ka? Ka dy shkronja Z. Tek ushtrimi 3, ne do të plotësojmë fjalët në fillim me rokën Z dhe do të shkruajmë pra te vendet bosh me rokën Z dhe nës ta formohet fjala nxënës. Nx, nës. Me rokën Z dhe nës na formohet fjala nxënëse. Me rokën xixë formojmë fjalët xixëllon,
Vej dzidzë, lonjë. Tek pjesa e gramatikës, mësuesja po lexon fjalitë, më pas do t'i di, shojmë së bashku. Ne lexojmë përradhën. Ju lexoni librin e gjuhës shqipe. Ata ato lexojnë revistën. Le të shohim me kujdes mësuesen fjalën me ngjyrë të kuqe. Ka pra ke një fjalën lexojmë, lexoni, lexojnë, që tregon një veprim që çfarë bëjmë, është folje, ka edhe në tru pra shkronjën z. Pra të shohim se si ndryshon pra fjala lexoj sipas vetave. Pra kjo folje që tregon një veprim. Ne lexojmë, ju lexoni, ata ato lexojnë, ku flasim dhe në numrin shumës. Të praktikohemi dhe së bashku me mësuesin të bëjmë dhe ne duke përdorur këtë fjalën lexoj, pra foljen lexoj, dhe duke bërë pra pyetje përgjigje me fjali të plota. Ja ku e kemi këtu një mënyrë tjetër që kemi mësuar që të pyesim ose me përemrin pyetës pra me fjalën çfar, ose kur e kemi të shkurtuar që, po kujdes gjithmonë mos të harrojmë pra apostrofin. Që lexojnë fëmijët? Fëmijët lexojnë libra. Që po lexon ti? Unë po lexoj një përradhë. Që po lexon ai? Ose ajo, ai, ajo, po lexon një vjershë. Pra bëjmë pyetje duke përdorur foljen lexoj, por kujdes gjithmonë dhe të përgjigjemi me fjali të plota. Ku le të dëgjojmë me mësuesen vjershën tek teksti? Ylli vogël lart në qell duket por si zjarr në pyll. Si përdheut lart qëndron, xixa xixa xixëllon. Disku i diellit kur perëndon, nata hien e lëshon. Ylli veten e zbulon, xixa xixa xixëllon. Shumë bukur. Dhe ju mund ta dëgjoni edhe disa herë tek libri digital, do ta lexojmë së bashku me mësuesin dhe ta mësoni përmendësh vjershën. Ylli vogël lart në qiell duket por si zjarr në pyll, si përdheut lart qëndron, xixa xixa xixëllon. Disku i diellit kur perëndon, nata hien e lëshon. Ylli veten e zbulon, xixa xixa xixëllon. Gjeni dhe rrethoni dhe shkronjën z pra tek fjalët tek vjersha. Pra kemi një vjersh për yllin, ka dy strofa të vogla. Shumë bukur, kjo ishte edhe mësimi për shkronjën z. Pra sot ne u njohëm me shkronjën z, edhe një herë mësuesja tha kujdes sepse duke e parë nga grafiku i saj mund të ngjajmë me një shkronjë tjetër në gjuhën e vendit ku jetoni, por dhe është një shkronjë tjetër, jo vetëm nga shqiptimi, pra ajo është dhe një shkronjë tjetër. Ndryshon pra jo vetëm në shqiptim. Shkronja z tham është bashkëtingëllore. Lexuam dhe mësuam edhe shumë fjalë të tjera që kanë shkronjën z, fillojnë ose kanë në trupin e tyre shkronjën z. Formuam pra fjalë që kanë rrokën z ose xixën, xënës, xënse, xixë, xixëllon ose xixëllon. Ushtruam që të bëjmë pyetje përgjigje duke përdorur fjalën lexoj, pra foljen lexoj, që ka dhe në trup shkronjën z. Dhe në fund, pra, ju do të mësoni përmendësh, pra mësuam dhe një vjersh, pra, për yllin. Miru pafshim deri në mësimin e ardhshëm.